Edhe pse në kampusin universitar të zonës spitalës janë transferuar tashmë studentët e dy fakulteteve, nuk është menduar për hapjen e njësive të shërbimit si markete apo fast food-e, ku studentët mund të blinin ushqime të ndryshme. Të detyruar të qëndrojnë për orë të tëra në ambientet e kampusit universitar, studentët shohin si mundësi të vetme për të ushqyer, blerjen e ushqimeve të gatshme apo e sanduiçeve që përgatiten në tezgat që janë ngritur aty pranë. Studentët shprehen se janë të detyruar të konsumojnë këto ushqime edhe pse janë të vetëdijshëm që ato tregtohen jashtë kushteve higjieno-sanitare dhe mund të vënë në rrezik shëndetin. Ndonjëherë po, po këtu në shkollë jemi të detyruar pse s'ka çfarë të ham. Duke qenë se ushqimet këtu të paktën gatuhen buzë rrugës, mendoni se i përmbushin kushtet higjieno-sanitare? Jo, mjafton të shofësh dhe është qartë që nuk përmbushin asnjë lloj kushti, po ndonjëherë. Është rrezikuar kështu dhe shëndeti studentëve në rast se po. Jo, nuk kemi konsumuar. Nuk mendoj që janë standarde taman. Ndonjëherë. Jo shpeshherë, sepse kemi edhe frikë me rak. Sa? Po sepse kaloi makina, ka shumë ajër ndotur është, edhe është frikë. Nuk ka higjien. Do të dëshironi të kishte këtu një dyqan, një fast food që tregtonte në kushte më të rregullta? Mirë do ishte, sepse këtu nuk kemi kohë për shembull të dalim për restorante, se s'ka këtu. Duhet. Ndërkohë tregtarët ambulant që shesin aty produkte të ndryshme ushqimore shprehen se megjithse kanë dashur të ngrenë kioskat e tyre aty, nuk mund ta bëjnë një gjë të tillë sepse bashkia nuk ka miratuar ngritjen e tyre në këtë vend. Njëra prej shitësve shprehet se nëse do t'i lejohej të vendoste kioskën e saj buzë rrugës, do të mund t'i ofronte studentëve produkte më cilësore duke respektuar normat bazë të higjienës. Në Greqi 20 vjet dhe dua të jetoj këtu në vendin tim. Votën që herdha dhe unë i bëj thirrje Edit që të më lërë të punoj se kam 4 fëmijë. Çfarë kërkoni konkretisht? Paguaj në shtetë siç paguan gjithë të tjerët. Atë dua, unë atë kërkoj. Dua të më lërë këtu te vendi ku jam. Kërkoni një kiosk ku mund tregtoni? Po, atë dua. Dua një kiosk të punoj. Unë s'po e marr siç e po e vënë të gjithë të tjerët. Dua ta marr me lejë nga bashkia. Nisja nga funksioni i kampusit të ri universitar ka bërë që shumë tregtar ambulant të mblidhen rreth tij për të shitur produkte të ndryshme ushqimore për studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu. Ofrimi një zgjidhje për garantimin e kushteve më komode për shitjen e këtyre produkteve mbetet detyrë primare për institucionet përkatëse.